Secili prej nesh në një moment të caktuar është ndjerë i diskriminuar. Arsyet mund të kenë qenë nga më të rëndomtat e deri tek më të rëndët. Të gjithë e përjetojmë diskriminimin dhe nuk ka shumë rëndësi arsyeja, por ajo që ka lë pas. Thyrjeve të besimit, zhgënjim. Themi se jetojmë si duam, por a mundemi vërtet të jetojmë kështu? Dikush gëzon një arritje në shkollë, por diskriminohet nga shoqëria për bindjet e saj fetare. Dikush kërkon të trajtohet i barabartë dhe të respektohen ndjenjat, pa që nevoja për paragjykime, ofendime apo dhunime. Dikush tjetër kërkon të drejtën minimale të aksesit, por gjen shkallë të cilat nuk i ngjitet dot. Dikush i veçantë, me shumicës, gjykohet dhe trajtohet, ndryshe në vend që të jesh i barabartë mes të barabartëve. Dikush kërkon të ketë ardhurat të sigurta në fund të muajit, por diskriminohet prej etnisë apo ngjyrës së lëkurës. A duhet vazhdojmë me këtë listë të shëmtuar? Pse nuk provojmë t'i lejojmë njëri tjetrit të njëjta të drejta që kërkojmë për veten tonë? Diskriminimi i çfarëdo lloji nuk duhet të ekzistojë në shoqërinë tonë. Dhe hapi i parë fillon nga unë. Fillon nga ti. Fillon nga gjithë ne.